Jam në fshatin Petroc, tash i njohur si Petrit, komuna e Kamenicës. Banorët që po i shihni këtu kanë një ankesë tepër të rëndë, është një prej historieve shumë të komplikuara për shkak se pronarët që e kanë ble tokën para 30 vjetë, 40, disa dhe ma shumë se 40 vjet, tashmë kanë problem me tokën e tyre që e kanë punuar për dekada, për shkak se një pronar tashmë juridik është lajmëruar dhe kërkon pronat e tina që janë blerë ose janë bartur në përmes kadastrit. Rrëfim që do ta dëgjoni gjatë ditëve në vazhdim, normalisht është histori tepër e gjatë, tepër e komplekse, po do të tentojmë me e shkurtu edhe me me ja plasu edhe publikut për me kuptu problemin me pronat që e kanë banorët, kështu që mos harroni me na ndjek. Po shpresoj që takohemi për të mira. Inshallah. E për të mira. Atë inshallah të rregullohet puna.